Ministrja e Sipërmarrjes e Dona Bilali e meriton ministrinë që i kanë dhënë, sepse me të vërtet merë për si për shumë. Duke shpërndar miliona lekë të shtetit në grante për shoqërinë e vetë dhe për shokët e partisë. Ministrja i ka dhënë dy grante me vlerë 88 milion lekë dy organizatave të cilat janë pjesë e rrjetit të Fondacionit Shqiptaro-Amerikan për Zhvillim. Vladi Agolli, i biri i Dritan Agollit, drejtor i Fondit Shqiptar të Zhvillimit, ka përfituar 40 milion lekë për startupin e tij. Ministri i Sipërmarrjes në keqpërdorim të parave nga arka e shtetit ka dorëvitur dhe një familje tjetër, me sa duket e afërt me të dhe me partinë e saj. Altin dhe Arbri Bramlari, babe birë, kanë marrë 50 milion lekë për kompanitë e tyre, pra i njëti vënd e i njëta seli, dy kompani që marrin fonde për startupet.